ti ke ardhë këtu me disa Gjerman, keni dasht me Fakt. E ndërtu një fabrik për përpunimin e qymyrit, për nxjerrjen e qymyrit, që pastaj ky qymyr edhe do shfrytëzohet në Kosovë, edhe do shitej në Gjermani, ja? Vlera totale e këtij investimi ka qenë dikun 360 milion, apo? Vlera totale, do më thonë vetë makineria so ka kushtu, do më thonë një kon 375 milion euro. Investimi që u bëj, do më thonë për që vike gjithë fillestar. Mirë. E pastaj ke arti me këta Gjermant, jeni taku me një minister, ne nuk pja thejme e mërë ministrit, po dojna me u tregu pak shtu të sjelshëm, por ka qenë njeri prej ministrave të qeverisë Thaçi, ashtu shtu apo ja? Esakt. Edhe ky minister në zyre, se unë takova me këta Gjermant, ju ka kërku juve 3 milion euro. Rëshfeta, po? Rëshfet, do me thonë, se loj përcindje tina, a më kuptonë, Me gjitha, që shëndive të vetë? Pa, ndëgja se në premtimet prej tina i kom posë shumë të forta. Të se u një shumë atë qyshme më të me ta. Edhe u konon, fjolla tina më ka bo ma shumë për shtypje që me orë dhe me i pru ata këto. Edhe unë kam kohë gjotë që punoj, sot e asoj ditë punoj edhe me ta halo. E, kur erdo me i rezervu në bileta gjitha hotelet, edhe kur erdo madet prej aeroportit që ke morë dhe në ministri tina, do më thonë, a ka pritë shumë mirë, mu më tha, më vjen kesa, zotë Rejler, tha, po për ty, tha, është gjithka, është e mirë se orë në këtë në Kosovë, po këta zotë rritë, dhëtë me dhonë një përqindje për mu i lypi 3 milion euro. Edhe këtyre e tha gjermanisht? Gjermanisht, javë ka thonë, gjermanisht, e një flesë se gjuhën gjermane, edhe ata më dinë, sot thujmë, sot ofendum, am kuptanë edhe, unë e u dëshpërua, u zhgënjiva për kësojna. A më kuptoj se kishëm krejt tjetër fjallë, tjetër sene, tjera tone, a më kuptoj në marvesha ishte asesoj, që ata me bo një investim të mirë fell, ku u punësëshin ofër 4.000 punëtorve, u punësëshin në atë fshat, po dështoj gjithë shka.